Zotivaci, një ditë më parë ishte Instituti i Statistikave që nxorri një raport për numrin e vizitorëve që erdhën në vendin tonë në periudhën e pikut të sezonit turistik, që që është korrik deri në shtator, ku fliste për një përgjysmim që nga hyrjet në vend e deri tek netët e qëndrimit. Si ishte në të vërtetë e gjithë ecuria e sezonit turistik këtë vit? Ky vit në të gjitha pikpamjet është viti më i rëndë për industrinë e turizmit. Sado të shohim statistika, hyrjesh, daljesh, të huajsh apo vendas, në total turizmi është goditur shumë. Unë mund përmend në rang botëror pritet që goditja të jetë 80% më ulët se sa viti i kaluar. Dhe përsëri në rang botëror rrezikohen rreth 196 milion vende pune në këtë sektor. Duke e kthyer këtë në situatën në Shqipëri, çdo lloj shifre e dhënë në kushtet kur zyra jone statistikave pasqyron statistika jo profesionale në turizëm, por thjesht hyrje dalje në kufi, unë mendoj që goditja për sezonin veror ka qenë shumë më e madhe se sa të lëvizësh edhe të shohësh statistikat. Edhe në pikpamjen, tjetër që ka sektor në turizëm që kanë qenë inexistent, pra turet, ekskursionet, itineraret në Shqipëri që kapin me mira e mira lëvizje turistë këtë huaj, këtë vit kanë qenë zero, pra jo 20 apo 50%, pra kanë qenë 0%. Mund të kapësh sektorin e plazhit, për shembull, flitet që jo erdhën kosovarët. Mos harrojmë se në total numri i shtetasve të Kosovës që hyrin në Shqipëri është 50% e atyre që kanë qenë në vitin e kaluar. Nga ana tjetër, nuk kanë qenë dhe nuk janë shtetasit e Kosovës baza e turizmit shqiptar, pasi edhe konsumi i tyre, edhe koha e qëndrimit në Shqipëri është shumë më ulët, shumë më vogël se sa turistët që vinë me charter nga vendet e tjera, turistët që vinë dhe konsumojnë hotele dhe jo apartamente dhe dhoma me qera, turistë që vinë dhe angazhojnë në këto hotele edhe punë, pra forcën fuqin punëtore, kamarier, kuzhinier në hotele, konsumojnë në hotele, pra edhe konsumi në tërësi është shumë, shumë më ulët. Nga ana tjetër, po të shohësh hotelet në për plazhe, në pjesën më të madhe të tyre që ndruan mbyllur gjithë sezonin. Pra nuk u ofruan për shërbime. Nga ana tjetër, me dhjetra e dhjetra apartamente, dhoma me qera që i jepen në kohën e plazheve, edhe ato nuk u aktivizuan, apo bare restorante që hapen në kohën e plazheve. Pra, në tërsi, goditja, unë mendoj se ka qenë mbi 70% vetëm për periudhën e plazhit. Pra, duke llogaritur që ne do të dalim diku ke në total i gjithë turizmi shqiptar, mund të ketë pësuar një dam për i rreth 70-75%. Në fakt, vëmendja e sezonit turistik apo e turistëve, atyre pak turistëve që ka ardhur, ka qenë përqendruar tek zona e Bregdetit. Por goditja më e madhe, si që flasin e zonat pak nga Instituti i Statistikave, është tek zonat malore apo turizmi malor. Edhe zgjatja e sezonit turistik që ishte deri me 15 nëntor,
si dhe as shpresë më të vogël turizmit malor, çfarë duhet bërë, le të themi, në këtë aspekt, të paktën ta mbajmë gjallë? Shiko, duhet kuptojmë edhe atë idenë e sezonit turistik deri më 15 nëntor. Kush e përcakton që plazhi apo sezoni turistik do jetë më 15 nëntor? Nëse ne flasim për sezon turistik, patjetër ne duhet të zgjedhim llojin e turizmit. Pra, çdo lloj turizmi ka një sezon turistik të përcaktuar. Ka një sezonalitet që lidhet me kushtet klimaterike, me temperaturat, me formën me të cilën është i lidhur ky turizëm. Në qëllëse ne do të themi që turizmi i plazheve u zgjat deri më 15 nëntor, ose do mashtrojmë, ose do të jemi të pasakt, pasi turizmi i plazheve mbaron në mes të shtatorit. Kushdo që do të doj të dëshiroj që të ketë turist jashtë sezonit të plazhit, jashtë sezonit veror, duhet mendohet mirë për të përcaktuar strategji, plan mbështetje, instrumenta nxitëse, që ky sezon të zgjerohet. Jo me dëshira, por me subvencione, me nxitje që ky sezon të jetë më i gjatë. Nëse ne flasim për turizmin e bardh, të skive, për shembull, edhe ky ka sezonalitet. Ka atë sezon kur fillon dëbora dhe mbaron dëbora. Nëse ne do të flasim për turizmin malor, është e pamundur të flitet për turizëm malor gjatë periudhës së dimrit. Dimri ndërkohë mund të ketë turizmin e lëvizjes, vizitave historike, kulturore, kuptohet që janë në numër më të ulët. Por, nuk bëhet fjalë për mundësi që u krijuan gjatë këtij viti. Me mbylljen dhe me fillimin e pandemisë, të gjithë sektorët u goditën, dikush më shumë dhe dikush më pak, ka sektor që janë në pamundësi totale, ka profesione që, sidomos disa profesione të lira, si që është puna e gujdave turistike, të cilët s'kan bërë asnjë lloj pune gjatë këtij viti. Dhe do presin, pra, kaluan një vit pa të ardhura. Ka sektor që si sektori atyre kompanive që meren me incoming, me pritjen e turizve dhe tureve edhe ekskursioneve. Edhe këta nuk kanë arktuar asgjë. Ka pati falimentime këtë vit? Struktura këmë duhet, agjenci turistike? Po të shosh, për shembull, vetëm në rrugën ku jemi vendosur ne, gati 50% e zyrave ose janë mbyllur, ose kanë lëshuar këto ambiente me qera dhe janë vendosur diku më lirë, ose janë për të dhënë me qera dhe janë zëvendësuar nga aktiviteti i farmacive që ka lulëzuar kohët e fundit. Dhe pyetja e fundit është në fakt për prishmërit tuaja, duke qenë se kemi përpara festat e nëntorit, por edhe Krishtlindjet. Jemi në një situatë paradoksale, pasi shumë shtete po i rikthehen edhe një herë masat kufizuese, pjesërisht edhe shteti ynë, ndërkohë përpara kemi festat. Prisni ndonjë shpresë apo ndonjë rritje të turistëve në këtë periudhë? Nuk pritet asgjë, sepse nuk bëhet fjalë që ndryshuan kushtet që na mbyllën. Janë të njëjtat kushtet që ishin si në mars, edhe në qershor, edhe në shtator, edhe tani. Madje infeksionet po rriten, numri i atyre që i të shtruarve në spital po rriten, njerëzit kanë më shumë frikë, mundësit për të lëvizur janë më të shtënguara. Në këto kushte nuk flitet më për të shpresuar brenda deri në pranverë.
Vetmja shpresë është dalja e vaksinës dhe rifillimi i jetës me faza drejt normalitetit, pasi nuk shpresohet në një normalitet i plot as në pranverë.